السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. O ju që besuat, kërkojini Allahut ndihmë përmes durimit dhe namazit. Allahu padyshim është me durimtarët. Njeriu gjatë jetës së tij përballet me vështirësi të shumta. Edhe individualisht ai kalon përmes vështirësive të kësaj bote. Has raste kur përveç durimit ai nuk gjen asnjë zgjidhje tjetër. Gjen humbje të pasurisë, nganjëherë edhe të fëmijëve dhe edhe të mjeteve të tjera materiale. Një njeri që jeton për botën shpesh vajton për vështirësitë e tij dhe ai këtë e quan durim. Në kohra të tilla ai shpreh ankesa, madje edhe fjalë mohuese ndaj Zotit të Madhërisëm. Ka të tjerë që duke mos duruar humbjet e kësaj bote humbin mendjen. Por ka edhe të tjerë, robër të Allahut të Madhërisëm, të cilët detyrohen të durojnë humbjet në pasuri, shqetësimet emocionale ose edhe lëndimet fizike, vetëm sepse ata pranojnë një profet dhe një të dërguar të Zotit, duke zbatuar porosinë e tij. Me fjalë të tjera, edhe humbjet materiale të tyre, pra të këtyre robërve të Allahut,
janë për hir të Zotit. Edhe humbjet e jetës së tyre janë për hir të Zotit. Megjithatë, ata i tejkalojnë të gjitha këto humbje pa shprehur asnjë ankesë. Po, i luten Zotit të Madhërisëm, duke thënë: O Zot, nga që të gjitha këto shqetësime po na vijnë nga kundërshtarët vetëm sepse ne e kemi pranuar të dërguarin tënd, na shto forcën që t'i durojmë, eja vetë që të na ndihmosh dhe na shpëto nga mizorit e mizorve, na jep qëndrueshmëri në sprovën që po kalojmë për hir tëndin. Njerëzit e tjerë lexojnë ose i dëgjojnë historitë e profetëve. Muslimanët e tjerë i lexojnë këto histori në Kuranin e Shenjtë dhe i dëgjojnë nga dietarët e tyre. Pra, i lexojnë këto histori të profetëve edhe të sahabëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe i dëgjojnë ato nga dietarët e tyre. Por muslimanët ahmedian janë ata që për shkak se pranuan Mesihun e Muhamedit, shërbëtorin e vërtet të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të dërguarin që ka ardhur për periudhën e dytë të Islamit, e përjetojnë këtë gjendje praktikisht, e cila për të tjerët mund të jetë ngjarje ose histori e së kaluarës. Ka edhe disa sekte dhe grupe të cilat mund të pohojnë se edhe ata përballen me vështirësi dhe kundërshtime për shkak të fesë. Por të gjithë ata kur gjejnë mundësinë apo të gjithë këto xhamate apo grupe kur gjejnë mundësinë edhe hakmerren nga kundërshtarët e tyre për mizorit që u janë bërë. Por ahmedianët janë të vetmit që tregojnë shembullin e besimtarit duke mos e marrë asnjëherë ligjin në dorë, duke i duruar mizorit, duke u përulur vetëm përpara Allahut të Madhërisëm dhe duke i kërkuar ndihmë vetëm atij. Pra ky është dallimi i madh mes muslimanëve ahmedian dhe njerëzve të tjerë. Ne jemi dhe duhet jemi ata të cilët para sprovave të kësaj bote dhe armiqësive të kundërshtarëve asnjëherë nuk e humbim durimin dhe asnjëherë nuk kthehemi nga besimi ynë sepse kemi pranuar Mesihun e premtuar alayhi salatu wassalam. Ne e dim shumë mirë që dhimbjet tona na i largon vetëm Zoti i Madhërisëm. Gjatë vështirësive nuk duhet të kërkojmë ndihmë njerëzve të kësaj bote, por vetëm Zotit të plotfuqishëm, sunduesit të gjithësisë. Vetëm ai është që pas durimit dhe lutjes son do të na shpëtojë nga vështirësitë.
Ai kur nuk I kthen robrit duar bosh, të cilët përulen me sinqeritet para Tij. Ai I shpërblen ata që sakrifikohen për të dhe për xhamatin e ngritur prej Tij. Ne veprojmë sipas porosisë së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, duke e kuptuar thelbin e saj, ku profeti sallallahu alaihi wasallam thot: çështja e besimtarit është e çuditshme, e gjithë puna e tij është hajër, thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është vetëm me besimtarin. Kur I vjen ndonjë e mirë, ai falenderon dhe thot Alhamdulillah dhe bie në sejdë para Allahut. Kjo I sjell hajër. E kur e godet në një fatkeqësi, ai duron. Edhe kjo I sjell hajër. Kur robi përballet me vështirësi dhe shqetësime të mëdha në rrugën e Allahut të Madhërisëm, duke I duruar dhe duke bërë dua, kjo patjetër I sjell hajër. Madje Allahu I Madhërisëm kaq shumë e bekon robin e vet, saqë ai nuk e lë robin pa I shpërblyer edhe për shqetësimet e vogla që has. Duke e treguar këtë realitet, I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në një rast tha: edhe lodhja, sëmundja dhe brenga që I vjen muslimanit, madje edhe një gjemb që I hyn, në këmbim të gjithë këtyre, Zoti I Madhërisëm I fal disa mëkate. Pra, ky është Zoti ynë mëshirbërës dhe bujar, që shpërblen besimtarin, qoftë edhe për gjëra shumë të vogla. Ndaj, besimtari durimtar që përulet para Allahut të Madhërisëm ka vetëm lajme të mira prej Allahut të Madhërisëm. Një herë tjetër, duke na treguar rëndësinë e durimit dhe të lutjes dhe sjelljen e Allahut kundrejt tyre, I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: asnjë pikë nuk e do Allahu I Madhërisëm më shumë se sa pikën e gjakut që derdhet në rrugën e Tij dhe pikën e lotit që bie në namazin nafil të natës për shkak të drojës ndaj Tij. Po ashtu, asnjë glënk nuk e do Allahu I Madhërisëm më shumë se sa glënkën e brengës që njeriu e pi duke duruar, si dhe glënkjen e zemrimit që njeriu e pi për ta mposhtur zemrimin. Pra, njeriu has shumë raste në jetën e tij kur ai duron dhe përmbahet vetëm për hir të Zotit të Madhërisëm, dhe në të gjitha ato raste ai fiton pëlqimin e Tij. Andaj, qoftë në çështjet personale kur hasim humbje, qoftë në çështjet e xhamatit, nëse ne duam pëlqimin e Allahut, duhet ta ndjekim porosinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që të përulemi para Zotit dhe të durojmë këto vlera
Pra këto vlera do të na sjellin afrim me Zotin. Në një hadith tjetër thuhet, Zoti i Madhrishëm ka shumë sedër ndaj robërve të tij të afërt. Andaj ai e kap dhe ndeshkon armikun që u shkakton vështirësi dhe humbje materiale robërve të tij. Kështu që një gjë që e ka marrë Zoti i Madhrishëm në dorën e tij, pse të shqetësohet besimtari për ta marrë atë në dorën e vet? I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam nuk e tha vetëm këtë që Zoti i Madhrishëm hakmerret me armiqtë e robërve të tij, kur robërit e tij durojnë dhe përulen para tij. Madje tha edhe më shumë se kaq. Tha, kur robit i bëhet mizori dhe ai duron, Zoti i Madhrishëm i fal nder. E atij që i fal nder Zoti i Madhrishëm, çfarë nderi tjetër i duhet? Andaj, për vështirësitë dhe shtrëngimet që kalon xhamati musliman Ahmedia këto ditë në vendet e ndryshme të botës, detyra jonë është që t'i kërkojmë ndihmë Zotit të Madhrishëm përmes durimit dhe lutjes, e të përulemi para tij. Vetëm ai zotron të gjitha fuqitë për t'i kapur krerët e mohuesve dhe për të na shpëtuar nga ata dhe intrigat e tyre. Këtë e kemi parë edhe në historinë e xhamatit, që armiku, pavarësisht nga e gjithë fuqia dhe nga të gjitha mjetet e tij, ka dështuar, kurse xhamati gjithmonë ka hedhur hapa përpara. Për disa edhe vetë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, përderisa edhe vetë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët e tij u përballën me vështirësi dhe vetëm pastaj korrën sukses, kush jemi ne që të kemi sukses pa u futur në vështirësi? Si i kaloi këto periudha i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në lidhje me këtë? Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thot, 13 vjet nuk janë pak. Gjatë kësaj periudhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam hasi shumë vështirësi, aq sa që ato nuk mund t'i përshkruajmë. Ai hasi vështirësi nga populli i vet dhe populli i tij nuk la asnjë përpjekje pa bërë. Por megjithatë, nga Zoti i Madhrishëm vinte një porosi që të durojnë. Nga njëra anë, populli, umeti po shtype, nga ana tjetër, porosia prej Zotit ishte vetëm e durimit. Vazhdimisht vinte kjo porosi, që ashtu siç duruan profetet e mëparshëm, edhe ti duhet të durosh. Dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tregonte durimin e pakundshtoq dhe nuk u likshtohe në tabligh, madje hapin gjithmonë hidhte përpara. E vërteta është që durimi që tregoi i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam nuk ishte thjesht i durimi që treguan profetët e mëparshëm, sepse ata kishin ardhur për një popull të caktuar. Prandaj edhe vështirësitë dhe lëndimet e tyre ishin të kufizuara. Kurse durimi i profetit sallallahu alaihi wasallam ishte madhështor, sepse ai në radhë parë u kundërshtua nga vetë populli i tij, dhe i cili pra populli i tij u bë gati për ta lënduar atë, pastaj edhe të krishterët bën të njëjtën gjë. Dhe ne,
kur kemi hyrë në bejtin e atij njeriu i cili si shërbëtori i profetit sallallahu alaihi wasallam ka ardhur në këtë kohë për të rilindur Islamin dhe për të provuar epërsinë e tij mbi të gjitha fetë dhe për t'i azjesuar sektet e shpërndara të muslimanëve dhe për t'i sjellë ata në një dorë të vetme, atëherë ne do të detyrohemi të përballemi me kundërshtime të gjithanshme. Të tjerët nuk bëjnë kundërshtime në vendet e botës ashtu siç muslimanët në kohën e parë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam patën, por këta njerëz që nuk janë musliman kur kundërshtojnë e bëjnë këtë me një rrugë të mirë menduar, pra sot bëjnë sulme të mirë menduara kundër Islamit edhe pastaj të thonë që ja shiko nuk kemi bërë mizori, nuk kemi shkaktuar dhunë. Pra ne duhet të përgjigjemi edhe këtyre kundërshtarëve në atë mënyrë që na tregoi Mesiu premtues alayhi salatu selam, që arma që përdoret nga kundërshtarët kundër Islamit, të njëjtën armë do ta përdorim edhe ne. Dhe ajo është e literaturës dhe e përhapjes së librave. Kur Islami do të përhapet në botën jo muslimane, atëherë edhe shtetet jo muslimane do të fillojnë ta kundërshtojnë xhamatin, kur ata do të shikojnë se njerëzit vendas kanë filluar ta pranojnë Islamin, madje në disa vende ndodhen ngjarje të tilla. Fillimisht kishat me shumë zor na kanë dhënë aprovimin për të zhvilluar eventin ton, por kur pan kundërshtimet, pra ata po e kuptojnë se Islami vërtet që po përhapet nga xhamati musliman Ahmedia në një kohë do ta triumfojë. Dhe ky Islami vërtet është i caktuar të përhapet përmes xhamatit musliman Ahmedia. Por në këtë kohë muslimanët dhe hoxha e këtyre muslimanëve nga frika se do t'i rëmbehet foltoria është shumë përpara në kundërshtim ndaj xhamatit. Në vendet islamike ata po muslimanët pra i kundërshtojnë xhamatin njësoj siç xhamatet e profetëve janë kundërshtuar në të kaluarën. Edhe politikanët nga frika se mos vallë do t'u ik pushteti edhe vota, ata gjithashtu e ndjekin hoxhën. Përndryshe, ata as nuk e din abetaren e fes, pra politikanët e këtyre vendeve. Shumica prej tyre ndoshta as nuk falin namazin, madje as ndoshta nuk shkojnë për namazin e xumas apo të bajramit. Por në emër të Islamit ata i sulmojnë ahmedianët ose kalojnë ligje në për kuvendet e tyre në Pakistan, për shembull, në Azad Kashmir. Hoxha ka ndikuar kaq shumë saqë politikanët po përpiqen të kalojnë ligjin edhe në Kashmir që ahmedianët të shpallin qafir. Sidoqoftë, çfarëdo që dëshirojnë të bëjnë, le ta bëjnë. Në Pakistan ata e kanë shpallur ahmedianët si jo musliman. Çfarë bën ahmediatit? A
u ndërprej vallë për parimi i xhamatit, me bekimin e Zotit madhërisëm xhamati po shënon arritje nga më të mëdha, por antarët e xhamatit duhet të dinë që duhet të durojnë dhe duhet i kërkojnë ndihmë Zotit të madhërisëm dhe vetëm para atij duhet të përulemi dhe duhet të ruajnë adhurimet, namazet. Kjo është detyrë e çdo ahmediani. Dhe pikërisht kjo do të sjellë bekime akoma më të shumta të Zotit të madhërisëm. Në Algjeri po bëhet shumë kundërshtim i xhamatit, siç u kam thënë edhe në hutbet e mia të kaluara. Për shkak të ahmediatit, shumë njerëz atje janë në burg. Disa po kalojnë dënimin për 1 vit ose disa të tjerë për 3 vite. Disa ende janë në paraburgim dhe kanë marrë pretencën. Nga dita në ditë ata mund të dërgohen në burg për të kaluar dënimin e tyre. Të gjitha këto vetëm sepse atje hoxha friksohet nga përparimi i xhamatit dhe ai nuk e duron dot këtë gjë. Po ashtu edhe në Bangladesh vijueshmërisht po bëhet kundërshtim ndaj xhamatit, edhe në Indonezi, edhe në vendet arabe. Në ditët e fundit në Bangladesh, në një vend pra të quajtur Shubhai, hoxhallarët sulmuan xhamin ton dhe misionarin ton Mustafizur Rahmanin sahibin e plagosën shumë rënd me sulme nga hanxharët. Aq të rënda janë ato sulme me hanxhar, saqë i gjithë trupi i tij është gjakosur. Sulmet ishin në qafë, në bark, vetëm arteria kryesore shpëtoi. Çdo kush që e pa këtë tregoi që një gjaku rrithte si furi. Pra Khudam mbritën atje, e morën dhe e quën në spital me njëherë. Allahu e bekoi përpjekjen e tyre që në kohën e duhur ai u dërgua në spital dhe edhe në atë spital ishin mjek të mirë. Shumë orë operacioni u zgjat. Nga raportimet e ditët djeshme, ai është pak më mirë, por ende nuk është jashtë rrezikut. Ai është tani më në ndjenja, por nuk mund të fliste dot. Dhe arriti të shkruante disa gjëra, por edhe në këtë shqetësim shikoni madhështinë e besimtarit, që ai shqetësohet për të tjerët dhe ai dha deklaratën e tij me shkrim që të kujdeset për misionarin tjetër i cili jeta e cilit është në rrezik, edhe të kujdesen prindërit e tij. Zoti e shëroft këtë misionar dhe i dhënë shërim të shpejtë të plot dhe jetë të gjatë. Sidoqoftë, për këta kundërshtar dhe për këto kundërshtime Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam na kishte treguar paraprakisht që nëse ne kemi pranuar xhamatin Ahmedia, do të kalonim patjetër përmes këtyre shtrëngimeve. Kështu që në një vend Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thot, edhe për xhamatin ton do të ketë vështirësi, njësoj siç muslimanët patën vështirësi në kohën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Një njeri sapo të ketë hyrë në këtë xhamat, për të vështirësia e parë do të jetë që shokët dhe të afërmit e braktisin. Madje nga njëherë edhe prindërit, vëllezërit dhe motrat i bëhen armiq.
nuk duan t'i thonë assalamu alaikum e as nuk falin gjenazën e tij. Pra ai përballet me vështirësi të tilla. Thot Mesihu ibn Islam e di që disa njerëz kanë karakter të dobët dhe friksohen nga vështirësitë e tilla. Por mbajeni mend, është e nevojshme që të kaloni nga këto situata, sepse ju nuk jeni më lart se sa profetët dhe të dërguarit. Edhe ata patën vështirësi dhe shtrëngime dhe këto gjëra u vinë besimtarve që ata të forcohen në besim dhe të gjejnë mundësi për të sjellë ndryshime të pastra në jetën e tyre. Thot, jeni të angazhuar në lutje, kështu që është e domosdoshme që ju të ndiqni profetët dhe të dërguarit e të përvetësoni durimin. Thot, nuk do t'ju bëhet dëm as pak. Shoku juaj që ju braktis sepse ju e keni pranuar të vërtetën, nuk është shok i sinqert dhe për këtë arsye nuk keni nevojë të shqetësoheni për të, sepse në të kundërt ai duhet të ishte me ju. Ata që ju braktisin vetëm sepse keni hyrë në xhamatin e themeluar prej Zotit të Madhërisëm, nuk duhet të luftoni dhe të grindeni me ta. Madje lutuni për ta në vetmi. Pra, kjo duhet jetë sjellja jonë. Edhe kjo është një, të tjerët tregojnë armiqësi, ndërsa ne në vetmi duhet të lutemi për ta. Pra, duhet të lutemi që Zoti u dhënë të atë dritë që na ka dhënë neve. Mesihu ibn Islam thotë që ju provojeni me shembullin tuaj që ju keni ndjekur rrugën e mirë dhe duke pranuar Ahmediatin nuk keni bërë ndonjë krim, por keni pranuar një rrugë të mirë. Pra, kjo është reagimi që duhet të vijë prej nesh pas këtyre sulmeve. Padyshim ne bëjmë edhe marrim edhe masat ligjore, lutemi gjithashtu për reformën, për përmirësimin e tyre, megjithatë për kriminalët ne bëjmë edhe marrim edhe masat ligjore, sepse edhe kjo është porosia e Zotit, por asnjëherë nuk heqim dorë nga durimi dhe as nuk duhet të heqim dorë. Në çdo vështirësi, në çdo problem ne përulemi përpara Allahut, inshallah. Por megjithatë, nganjëherë për disa njerëz mua më vijnë ankesa që për ata njerëz që janë këtu në perëndim që nuk kanë atë vështirësi, që kanë çdo mundësi për të bërë tabligh, por nganjëherë duke bërë tabligh drejt për drejt ose përmes rrjeteve sociale, duke bërë debate me hoxhallar, ata përdorin gjuhë të ashpër, e cila nuk është e përshtatshme për Ahmedianin. Edhe disa që më kanë shkruar mua thanë se ka të tjerë të cilët nxjerrin fjalë të ndyra dhe pra duke quajtur veten Ahmedian, dhe kjo gjë na shqetësojnë shumë, thon pra ata që më shkruajnë. Këto gjëra në asnjë mënyrë nuk janë të përshtatshme për një Ahmedian, se deri në çfarë mase kjo është e vërtet, Zoti e di më mirë, unë nuk e kam parë, por njerëzit më kanë shkruar kështu. Ahmedianët duke u përgjigjur jo Ahmedianëve, Ahmedianët nuk duhet të jenë të ashpër. Nuk duhet të ndodhë që Ahmedianët të jenë të ashpër në gjuhë, ndërsa jo Ahmedianët kur janë të butë, sidomos kur janë të butë. Nëse është e tillë, atëherë kjo shkakton mospëlqimin e Zotit. Siç u thash, siç u tregova në hadithin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Allahut i pëlqen ai i cili
gëlltit gëllënkën e durimit dhe të zemrimit. Ne deklarojmë që zemrimi i vjen atij që nuk ka argument. Kurse ne që kemi argument, nuk kemi asnjë justifikim për zemrim. Ne gjithmonë duhet ta kemi parasysh porosinë e Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam, në cilën ai thotë: jam urdhëruar që t'ju them vazhdimisht të shmangeni nga çdo takim që synon çrregullim dhe grindje. Duroni edhe kur dëgjoni sharjet. Thot, përgjigjuni së keqes me të mirë. Nëse dikush këmbëngul të shkaktojë çrregullim, më mirë të largoheni nga një takim i tillë, duke u përgjigjur butësisht. Shpesh, thot Mesihut sallallahu alaihi wasallam, shpesh dikush kundërshton ashpër dhe zgjedh mënyrën trazuese që të provokojë njerëzit e tjerë. Por kur gjen përgjigje të butë dhe jo sharje, edhe ati i vjen turp dhe fillon të reflektojë për veprimin e tij. Kështu ndodhi shumë herë që kundërshtarëve tanë që ishin të sinqert u erdhi turp. Pra, ky është mësim për ne, që ne edhe sikur të na shajë dikush, duhet të përgjigjemi butësisht. Mesihu premtues Islam thot: sinqerisht ju them të vërtetën, mos hiqni dorë nga durimi, sepse durimi është ajo armë që mund të bëjë sulme që as topat nuk bëjnë dot. Durimi është ai që fiton zemrat. Mbajini mend mirë. Brengosem shumë kur dëgjoj se filani që është nga xhamati ynë është grindur me dikë. Kurse si nuk e pëlqej këtë gjë. Edhe Zoti i Madhërisëm nuk dëshiron që xhamati që synon të bëhet shembull për të gjithë botën, të ndjek një rrugë që nuk është rruga e takvas. Madje, Mesihu premtues Islam thotë, dua t'ju them edhe më shumë. Kaq shumë e mbështet këtë çështje Zoti i Madhërisëm, saqë një njeri i xhamatit nëse nuk vepron me durim dhe vetëpërmbajtje, le ta di që ai nuk është prej këtij xhamati. Thot, gjëja më e madhe që mund të bëhet shkak i provokimit është që dikush të thotë sharje të rënda në drejtimin tim. Pra, për ne gjëja më e madhe që të provokohemi është që dikush të na shajë Mesihun premtuar Islam. Thot, ja ju edhe këtë çështje lërjan i Zotit. Ju nuk mund ta gjykoni këtë, thot. Thot, mua më lini në dorë të Zotit. Kurse ju, edhe nëse dëgjoni sharje të tilla, duroni dhe vetëpërmbahuni. Ku e dini ju se sa shumë sharje dëgjoj unë prej tyre? Shpesh më vijnë letra të mbushura me sharje. Më dërgojnë kartolina të hapura me sharje. Më vijnë letra pa paguar taks postare, të cilat unë i marr duke u paguar taksën, dhe kur i lexoj, gjej një pirk sharjesh dhe fjalësh të ndyra. Unë besoj dhe e di që asnjë profeti të mëparshëm nuk i janë drejtuar kaq shumë sharje. Nuk besoj se edhe Ebu Xheli të kishte këtë brum sharjesh, por detyrohem t'i dëgjoj të gjitha këto. E kur unë duroj, edhe detyra juaj është që të duroni. Dega nuk mund të bëhet më e madhe se sa pema. Shikoni se deri kur do të vijojnë të shajnë këta, përfundimisht do të lodhen dhe këtu do të mbeten. Sharjet dhe sherret dhe intrigat e tyre kurse si nuk mund të më lodhin. Po të mos isha prej Zotit, sigurisht që do të trembesha nga sharjet e tyre, por unë e di me siguri që Zoti më ka dërguar mua. Atëherë, pse ti përfill unë këto fjalë boshe? Nuk mund të ndodh kjo. Mendohuni, kë e kanë dëmtuar këto sharje, mua apo ata? Xhamati i tyre u paksua, kurse i imi u shtua. Këto sharje po të krijonin ndonjë pengesë, si mund të kisha sot më shumë se 200.000 antarë në xhamatin tim? Bëhet fjalë për kohën e Hazrat Mesihut premtuar alayhis salam, kurse sot pavarësisht nga sharjet me bekimin e Zotit të Madhërisëm, xhamati u vendos në 209 shtete të botës. Thot, prej tyre kanë ardhur në xhamatin ton. Pra,
Hazrat Mesih Islam vijon ata shpallën fetva kufri pra ndaj meje, domethënë shpallën kafir. Por thot ç'ndikoi vallë ajo fetva? Xhamati u shtua. Ky xhamat po të ishte ngritur me planin e njeriu, fetvaja në fjalë patjetër që të bënte ndikimin e vet. Por nuk ndikoi as pak. Fetva e kufrit do të ngrinte një pengesë të madhe në rrugën time. Por ajo që është në dorën e Zotit, njeriu nuk ka fuqi ta rrëzoje. Thot, planifikuesit kundër meje vetëm zilin do ta korrin. Unë ju them hapur, kundërshtarët e mi tentojnë të zgjasin dorën kundër një lumi gjigant dhe që vjen furishëm dhe dëshirojnë ta bllokojnë atë me të. Dihet që lumi nuk mund të ndalet. Ata tentojnë ta ndalin xhamatin përmes sharjeve, por le ta dinë se kur nuk do të munden. Si mund të jenë vallë të ndershëm ata që shajnë? Keqardhje për ata muslimanë që nuk e frenojnë dot gjuhën e tyre. Pasha Allahun, sharjet e tilla nuk i kisha dëgjuar as nga rrugaçet që i kam dëgjuar nga disa të ashtu quajtur musliman. Ata tregojnë vetveten në sharjet e tyre dhe pohojnë se janë të ndyrë dhe të babindshëm. Zoti u hap syt dhe i mëshiroft. Prandaj ne duhet ta mbajmë mend që nëse është e vërtet që disa ahmedian në rrjetet sociale zemërohen dhe kthejnë përgjigje të ashpra kundërshtarëve, kjo është e padrejtë. Në këtë mënyrë ata nuk bëjnë vetëm një mëkat, por bëjnë edhe në mëkatin e dytë që i largojmë brezin e ri nga ahmediati, të rinjt që ndërgjegjësohen për xhamatin, kur shikojnë këto sharje, ata vetvetiu do të distancohen. Andaj njerëzit e tillë nëse ekzistojnë, duhet të përmirësojnë veten e tyre. Siç u thash që përgjigja ndaj sharjes me sharje do të thotë që ne nuk kemi argument. Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam këtë gjë na ka treguar në mënyra të ndryshme, në raste të ndryshme, duke na thënë që ne duhet ta përvetsojmë durimin. Dhe do t'ju paraqes edhe një citat tjetër të Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam. Ai thotë: unë këtë vazhdimisht po ju tregoj që të bëhet e qartë porosia e Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam. Thotë, këta më shajnë mua, por unë nuk vras mendjen për sharjet e tyre dhe as nuk pikëllohem për ta, sepse ata kanë provuar se kanë dalë të paaft në këtë duel. Pra ata nuk kanë asnjë argument dhe për këtë arsye shajnë. Dhe thotë, paaftësinë dhe boshllëkun e tyre ata nuk mund ta mbushin përveç se me sharje. Daq të nxjerrin fetva kufri ndaj meje, daq të ngrenë padi të rreme kundër meje, daq të sajojnë gjithë farë shpifjesh ndaj meje dhe daq të aktivizojnë të gjitha forcat e tyre për të më mundur dhe pastaj le të shikojnë se në krahun e kujt do të vijë vendimi përfundimtar. Po të shqetësohen për sharjet e tyre, si mund të realizoj detyrën kryesore që Zoti i Madhërisëm më ka ngarkuar mua? Andaj, nga njëra anë, unë nuk shqetësohem nga sharjet e tyre dhe nga ana tjetër, edhe xhamatin tim e porosis që edhe ata duhet i durojnë këto sharje. Kurse si mos përgjigjuni sharjes me sharje, sepse në të kundërt do të na largohet bekimi. Tregoni shembullin e durimit, të vetpërmbajtjes dhe të virtyteve tuaja. Mbajini mend, mendja dhe padurimi janë armiq të rrezikshëm me njëri tjetrin. Euforia dhe zemrimi kur e pushtojnë njeriu, ai nuk mund ta ruajnë mendjen, por ai që duron dhe vetpërmbahet, atij i jepet një dritë e cila i ndriçon forcat e tij të mendjes. Ky ndriçim sjell një dritë të re, kurse në gjendjen e zemërimit dhe të euforisë, mendja dhe zemra errësohen, e kjo errësirë sjell një errësirë tjetër. Pra, ne duhet të përmbahemi, duhet të durojmë, vetëm atëherë bekimet e Zotit do të shtohen.
Përparimi i xhamatit nuk do të bëhet duke treguar euforinë, duke treguar zemrimin. Është premtimi i Zotit të Madhërisëm që ai do t'i jap triumf xhamatit të Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam. E kur derisa ai ka bërë këtë premtim, ai do ta bekojë këtë punë. Punën e tabligu që ne bëjmë e bekon Zoti. Atëherë ne duhet përpiqemi për ta fituar pëlqimin e tij. Ne gjithmonë duhet ta kemi parasysh, duhet të kalojmë jetën tonë duke parasysh porosinë e Mesihut sallallahu alaihi wasallam, në cilën ai thot njerëzit që e duan botën mbështeten te mjetet, por Zoti i Madhërisëm është i pavarur nga mjetet. Për të dashurit e tij, kurdo ai mund të realizojë një punë edhe pa pasur mjetet. Dhe kurdo ai krijon mjetet që janë të nevojshme që të realizohet një punë e caktuar, dhe ndodh edhe kundërta që prish një punë të rregulluar të dikujt. Andaj pastroni veprat tuaja, gjithnjë kujtojeni Allahun dhe mos u shkujdesni, ashtu siç gjahu që vrapon bëhet prej e gjahtarit sapo të tregohet i lodhur. Në të njëjtën mënyrë, edhe ai që shkujdeset nga përkujtimi i Zotit të Madhërisëm bëhet gjah i shejtanit. Pra, këtë shembull duhet ta kemi parasysh që në momentin kur gjahu likshtohet, bëhet prej e gjahtarit, në të njëjtën mënyrë, edhe njeriu nëse shkujdeset në lutje, në kërkimin e ndihmës ndaj Zotit, ai bëhet gjah i djallit. Thot Mesihut sallallahu alaihi wasallam vijon, gjithmonë mbajini gjallë pendesën dhe asnjëherë mos e lini të vdes. Bëni sa më shumë istighfar, sepse punon vetëm gjymtyret që i mbani të aktivizuara, kurse gjymtyrën që e lini të çaktivizuar bëhet e gjymt për gjithmonë. Thot, në të njëjtën mënyrë edhe pendesën mbajini gjallë që ajo të mos ju gjymtohet. Thot, nëse pendesën nuk e bëni të sinqert, ajo është si farë që hidhet në gur. Kurse pendesa e sinqert është fara që mbillet në tokë të mirë, e cila do të sjellë frutat në kohën e vet. Duke këshilluar njerëzit që i kishin ardhur në Kadian, Hazrat Mesihu sallallahu alaihi wasallam tha: "Këto ditë ka shumë vështirësi për të bërë pendes. Kur të ktheheni nga këtu, tha atyre, kur të ktheheni nga këtu, do të detyroheni të dëgjoni shumë nga njerëzit, të cilët do tallen me ju se demek keni bërë bejt me një të smur, qafir, dejjall dhe të tjera. Kurse si mos u tregoni të papërmbajtur para njerëzve të tillë. Ne jemi ngritur prej Zotit pikrisht për durimin. Andaj juve ju duhet të luteni për ta, që Zoti i Madhërisëm i zoft edhe ata. Kur shikoni se ata në asnjë mënyrë nuk do t'ju dëgjojnë ju, shpanguni prej tyre. Armët me të cilat ne do të triumfojmë janë istighfari, pendesa, pasja e njohurive të besimit, marrja e parasysh madhështinë e Zotit dhe falja e namazeve të 5 vakteve. Namazi, thot, namazi është çelësi i pranimit të lutjes. Kur ta falni namazin, lutuni në të dhe mos u tregoni të shkujdesur, ruhuni nga çdo ligësi që i përket, qoftë mos përmbushjes së detyrimeve ndaj Zotit, qoftë mos përmbushjes së detyrimeve ndaj njerëzve. Pra, detyra jonë është vetëm të durojmë dhe të përmbahemi ndaj kundërshtimeve. Allahu në mundsoft që të kërkojmë pëlqimin e Zotit duke ndjekur rrugën e durimit, ne gjithmonë të fitojmë bekimet e tij. Pas namazit të xumas do të udhëheq një xhenaze gaib, e cila është Pipi Nazimuddin sahibit nga pejgamberi Kerala, që ndroi jetë më 3 maj në një aksident. Ai po thonte me makinën e vet, edhe ai po kthehej nga një ekspozitë e Kuranit dhe ndodhi ky aksident. Ishte njëri shumë i sinqert, gjithnjë i jepte përparësi besimit mbi botën. Çdo vit merrte pjesë në Kadian, në Xhelse Salanën, në Ijtiman, ishte një antar shumë aktiv. Aktualisht punonte në si sekretar i financës dhe si
Naib Sadr Ansarullah. Për një kohë të gjatë ai ishte edhe në Dubai, edhe atje ishte shërbeu pra si presidenti i xhamatit, kishte kontakte shumë të gjëra dhe ato kontakte gjithmonë i ka përdorur për xhamatin. Sistemin e xhamatit e ruante shumë, edhe shokët e tij i porosiste për të njëjtën gjë. Recitonte Kuranin rregullisht, ishte shumë i dashur, i përullur dhe i pastër në karakter. U sillte dobi njerëzve sipas të gjitha mundësive të tij, edhe fëmijët i edukoi shumë mirë. Gjithmonë i këshillonte për mirësinë dhe për të qëndruar të lidhur me kalifatin. I ndjeri kishte bërë edhe testament, pra një vajzë e tij jeton këtu, ndërsa një tjetër fëmijë pra djalë është në Dubai. Allahu e mëshiroft të ndjerin, edhe fëmijëve të tij u dhënë mundësi të ruajnë vlerat e babait. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.